7 vitet e burgut politik për Dinedinen ishin ndoshta periudha më e vështirë e jetës së tij. Madje, edhe më e vështirë se mbijetesa në kampet e shfarosjes në Tepelen, Berat apo Porto Palermo. Gjithë fëmijëria dhe rinia i kishte kaluar mes privimeve në internime që duket se nuk do të mbylleshin kurrë. Dhe atëherë, kur ai kishte krijuar familjen e tij me Adrianën dhe sapo kishin sjell në jetë djalin e parë të tyre Ervisin, Dinën e arrestojnë dhe për të hapen dyert e burgjeve dhe një kalvar i gjatë mundimesh dhe vuajtjesh, jo vetëm për atë, por edhe për gjithë familjen. Adriana, me djalin e tyre Foshnje, do të kthehej në mbështetjen më të madhe shpirtërore për të. Vetë Adriana vinte nga një familje që kishte provuar që në barkun e nënës persekutimin e egër të regjimit komunist. I ati i saj, Lazar Radi, ishte dënuar në gjyqin e parë politik të regjimit në vitin 1945. Ajo kishte shkuar nuse në familjen Dine duke e ditur se si do të rrithte jeta e saj e mëtejshme, por ajo, si që thotë edhe vetë Dine, ishte e fort dhe me natyren e saj të vendosur u kthye në një mbështetje të madhe për gjithë familjen. Në një shkrim të sajnë me kujtime nga kjo periudh, Adriana shkruan: vetëm 5 ditë pasi Ervisi kishte mbushur vitin dhe 2 javë mbasi unë kisha mbushur 21 vitet, mbeta e vetme me djalin dhe vjerën Sultan, jeta e së cilës ishte një tragjedi më vete. 9 muaj pas burgosjes së djalit Dinës, ajo nën e dhimbshme vdiq nga vuajtjet dhe ai trishtim që i shkaktoi burgosja e djalit të vetëm, duke përsëritur në vazhdimsi të njëjtën frazë: e mjera unë, s'do ta shoh ma djalin. Një mëngjes dha shpirt e mjera nan në duart e mia. U trondita. Isha ende fëmi, që e para vdekje që shihja. Kështu mbeta atë ditë, me fëmi në krah, me vjehër në dhe dhe me burr në burg. Ajo grua fisnike, që për mua që një shtyllë ku mund të mbështeteshe atë gjëja kuraj për të vazhduar për para, si shte më. Vdekja saj më bëri të ndihem fëmi imbetur mes rrugës, pa mbështetjen askujt. Me fatkeqësinë e burgut mbi shpinë, u përpoqëm të japim kuraj njëra tjetrës, por s'që e thënë. Tani më duhej të hyja atë realitetit të ashpër dhe plot peripeci, duke e përballuar gjithçka vetëm. Ajo vetmi fillimisht më tmerroi. Mbi mua nisi të rëndoi një përgjegjësi e madhe familjare. Më duhet punoja për ditë, të rrisja djalin, të mbaja burrin në burg, ta mbaja shtëpinë hapur. Kisha dhe i nën, që më diq nga i keqi, se djallit vetëm, edhe nga mëgjesin darë, qante, nuk jetoj dot, nuk jetoj dot, nuk jetoj dot, pa pritmës, më diq për në Qerekore, atje, se do të pa djallit, merdi dhe në burg, herën e dytë, merdi, më bën telegram që vim me datë 10, mas një 3-4 ditësh, merdi një telegram tjetër, nëna pak smur, vim më vonë, ajo kështë dek. Kështë nga telegram nga shokët, jashtë e ku gjunë. I mora vesh me vonesë, pasaj, vë mortën në kjo, erdhen 2-300 vetën, unë busha jo, ty dhe. Me shokë kalohet, gjithka njerë i thuj një fjallë, tjetëri i mjep të kurajo e ku gjunë se... Unë e kam dashë në shërbë, të gjithë i duan në natë të shi, po unë kam pas mardhënjet veçante. Nëna ime s'kishte shkollë, ma besosh po ishte filozofe. Ajo më thoshte ca fjalë të urta, edhe më thoshte, babaj më thoshte kështu, babaj ashtu. Erdhen njerë ca shokë të minjë, Evgjen Merlika edhe Ahmet Kolgjini, edhe nëna ju bëri meze atë natë ndejtëm deri në 12. Edhe unë e kundështoja, po me zjarë Hamletim kam përshtypjen që ishte, kisha lexu një shkrim të një lektori të Universitetit Cambridge-it, ja harova dhe emrin tashi se i kam shkryt të unë, edhe ai Evgjeni mbronta tezën që
do me thanë është kohë e shkurtër, aje ka bërë në kohë rekordat të vrasjen aty, se ishte njëri në fundit edhe deshe prova e kujdion. Kurse ky thot kundë, unë me që i kësham su përmenë që atë edhe, duke shvetja krenarë, këshu duke kundështrua hera partë që bënim kësi diskutime, që edhe nëna kur ikën ata edhe më tha, baba i më thosht e vazhdimisht, sidomos, kur miqë të vinë në shpi, duhet vetëm me ndigju, me i dhanë muhabet, vetëm që të tregosh që i po i respekton. Nuk ju përtitet miqëve ashtu, se ti ngëllon keqë, thoshtë, edhe në nabdiqë. Dine ka vuajtur 7 vite burg nga dënimi prej 10 vitesh që i dha gjykata, duke përfituar vitet e mbetura me punë të detyruar dhe amnisti. Ai vuajti në burgjet e Spaçit, Zejmenit, Qafbarit dhe Tiranës. U lirua nga burgu më 17 gusht 1987. Në kujtimet e Adrianës gjejmë disa përshkrime për rrugëtimet e saj drejt burgjeve ku vuante dënimin Dinja dhe takimet e dhimbshme, sidomos me djalin e vogël. Ato 15 minuta deri në një orë sa zgjaste takimi me praninë e frikshme të policisë të burgut në një dhomë biruc, të vogël, të zbrazët, të shëmtuar. Ashtu andar me hekura, me loza e me sportele në mes, me parrulla, mjaft që ai ta shihte babën e vet, e konsideroja të rëndësishme. Gjatë takimeve në burgje të tmerrshme të Spaçit, Qafbarit dhe Zejmenit, do të kujtoj një ngjarje që më ka mbetur në mendje sot e kësaj dite. Ishim në Spaç. Ervisi, duke dashur t'i hidhet në qafë të atit me duar të vogla u kap pas hekurave, dhe po mundohi të kapërcentat sportelin e ngushtë me hekura. Dinja më kishte thënë se polici shërbimit të asaj dite ishte nga më të rreptit dhe më të pashpirtët e burgut. Edhe ai polic i zellshëm, me pamje gërësire, duke e parat përpëlitje fëmije, u prek nga ajo skenë dhimbshme dhe e lejoi Ervisin të kalonte matan dhe ta përqafonte të atin. Mbaj mend se aty rrotull, duke edhe ndonjë i burgosur që e shihte me admirim atë fëmijë, sepse sigurisht mendonte fëmijën e vet. Unë burgun e kam parë fillimisht në Spaç, një 2 vjet që lloj. Pastaj një bumçi që ishte inxhinier, Shkëlqim Bumçi, na përzgjodhin e. Unë kisha bisedu një herë me këta miqë, se deshën të më fusin në ndërtim aty, se unë isha i papunë, se kisha një raport që e kam përdore, e kam përshkru bile atë raportin aty, e kam përdore me sukses të rjetën, edhe nuk më fusin do të minjerë. Edhe, bumë që më batëtan aty, kur dush, më thuj sonë të nesër do të marë, se kishe, ishte një punë e privilegjume jo e ndërtimit. Po kur u binda i që unë jam murator i mirë, që kam punu 25 vjetë si muratore, karpentiere, ku di unë edhe shu. Ato ditë na transferu neve dhe bumë që sa më pa mu, të parin më thiri, hajde ti, e ku di unë, na qunë lejsh. Masi marum ndërtimet, unë ngella dhe nja 2-3 mujë, me riparje me nja 2 vetë atjerë, që i hoqen të gjithi që unë jo në Spaçen, Qafbari, e ku di unë. Mas i marum krejt neve, bum që i kështë e jik atere, më qunë në Qafbari. Edhe atje punoj e ndërtim. Nga Qafbari kam punu në buk një disa vjetë, me thënë, dhe në qonë një vers, një 15 veta, edhe bënim një ndërtes degës, bëm një peskaq njëherë, edhe për hirë të vërtetës, unë bile për burgun e Spaçit, më tha një, kam një shok që me te flasë gjithë shka e kam qysh në shkollë të mesme, e tha, orë, po ti e paske kalu si ndasëm. Edhe unë vërtetë kam qenë me fatë të rjetën, po pse isha me fatë se kisha që të hatë pi, po ishin këto shokët që ishin bërë kocë ke lëkurë, që zdihet, do këtheshin nga minera për ditë. Ishte një angë, thë dhaj. Bëra 7 vjetë sepse fitova dhe me punë. Atje në Lezhë, për shembull, ai bum që më vuri me një fjerak, ishte mjeshtër edhe ai,
edhe ne punonim të gjitha brigadat. Ajo brigada që delte me përqindjen më të madhe, me atë na vinte neve. Kështu që kam fitu minimumi 5 ditë në muaj. Edhe u bëdha amnistia në 82-shin edhe nga amnistia përfitova. Ca kështu që bëra një 7 vjetë pak e një muaj. Gjithse, 87 ndolla nga Tirana. Më thirën herën e parë me mba informator. Tash isha në dikush ka thanë atje se një Hajredin Fratari punonte, ishte i burgosur dhe ai, ishte ndërnu 25 vjetë. Edhe Hajredini pas ka kërku që filani, se ishte në qabari Hajredini edhe kam punu mjatë kome, te këto patinimet mund të mi bëj vetëm filani. Deshin që të më sillin, më u kësha dhe një 6 muaj me u liru. Do të sillin, i kështë thënë komandanti edhe u hap fjalla atje që dinja dëshkojnë Tiran, gjithë e morën vesh. Edhe me që ishte, si me thanë, një loj privilegji që të vijen Tirana afër familjes, edhe më shkurt për i bje, më thirën, me baj, një miti qiri që ja kam su të ashtivon, që a dias emrin, edhe thiri atje, po ne jemi patriote, gjoja ishte nga Berati, po gjoja ishte në Kufi me Firshëganin, patriot se unë lushnjë kam jetu të rjetën, patriot si lushnjarë, atje, po nuk e zgjati shumë, thash për hirë vërtetë se duhet me i thanë gjanat, si që ka ndosë, se tashti mund të krenohem, mund të themë unë që më torturu unë edhe unë rezistova, e shikojnë atje, s'kam pranua e këtë unë, po nuk më bërë asë një presion, vetëm e pa që unë fillova të bërtase edhe këtë unë, edhe si që më dodi në lushje, erdi një person aty, ore po të kërkojnë urgentisht, ke më punë me atë, jortha, s'kam punë më me të, edhe ikuaj. Dejta janë 2 minuta aty vetëm, edhe u futan kam. Pra nuk ashtu. Pavarësisht e gërësisë të diktaturës, survejimeve, provokimeve, lirisë të dhunuar në çdo aspekt, Dinë kujton në shumë stacione të rrëfimit të tij edhe pasazhe për të cilat ai ndjen mirënjohje dhe respekt. Ai kujton shpesh personazhe që i dallonte përmirësinë e tyre edhe në atë errësirë të asaj epoke. Kam punuar edhe në Pukë shpesh, në Pukë, në fusharrës. Është për të thënë që pukjanët janë sjellë një mënyrë të tillë që është për t'u habit, me të thënë drejtën. Kur shkonim në fuqare, se më kujtohet njerë isha vetëm atje në fund të rrjeshtit. Edhe vinë një dy plaka dhe një vajzë e re atje dhe mu afru. Sa i komandant ishte për para atje, tha, për qa jeni dënu orbirë, tha. A më nani, thash, për politikë. O ju rujtë Zoti. Hajtë se Zoti do ju fali ju, mos kimera, ju rrujt Zoti. Në silën se apartamenti që i bënim neve ishte ngjit me atë apartamentin, po thuj ngjit, edhe në fusë në ushqim, në trasa, ushqim të freskët, supat në grofta e kujdjun, është e pabesushme. Atje në Pukë, kur bënim atë peskacin, ishe shkolla diku, ata që nga rruga atje në përshëndesin, se ne në për balkonet punojshme e kujdjun, ku do që ishim. Edhe kujtohen këto ka dhe gjërat mira që sarohen, ose për shembull kur erdhi Adriana, gruaja ime, kur erdhi në qabari edhe është një histori me të vërtetë dhimbshme. S'kishte as transport, as gjë, ishte të merë me shku edhe në ato rrugë. S'dija ke qenë në herë në qabari, janë këshu rrugët, humnerë atje, ku gjunë, edhe i ka qunë shpinë e vetë. Ohë, qëfar fukar allëku. Unë i kam përshkru këto, si avlem baraqiranti ashtu, një fukar allëku që gruja ime është të merru, po e kanë prit, me kaq për zemërsia i shoferi,
që binte mineral atje, edhe i ka prit diku atje, njërësirë se ishte në mesnatës, e ku do të shkonit, do të vinin shpinë time, me zorë shkumë të shpia ndo ura, këshu që lëviznin e bënin e këgjunë, s'kishin as me hangërë, së ashtu në nëzorën që i krakia atje me pak djata edhe. Ne, se du të them që njërës që nuk, e kam thënë me një vend atje që më vjen shumë keq që nuk ju amsova asë emrin, më tha njëri që të qojun njërës, se e gjejmë, tha e këgjunë, po s'ja di asë emrin, asë shpinë, asë këgjunë. Edhe janë gjera që s'arrohen kur, në gjithë të të kia, ka pas edhe gjera të mira. Më thot dikush, thot, po i ke paraqit shumë njerëzorë, njëri nga to në hetuesi, në binte duhan, që ishte harrova, duan luksi ishte atëherë. Ai edhe ma binte aty, se bëra fjalë një herë me të unë, edhe ata më njifnin se unë luja dhe futbol, vja nga Savra luja, këta, në gjimnazë kësha qenë atje. Isha dhe akrobate, më këshin parë, njëni nga këta polit më kështë parë në shpinë e pionerit njëherë, që deshën të menin, joja, po ku do menin, mu isha indërnum. Edhe, këshu që ata si leshin aq mirë, ose a i përgjej si ashtu, kur s'kisha marë lajmë, nuk u lenin as ushqimet të mbinin, si që kam marë vesh nga familja. Edhe ma në fund vendosin që të mbinë edhe ushqimin, më kishin pru triko e këpuce, këdju në ndekte, edhe i letër bile, edhe vjen ai përgjegjësi burri, më thot, Adriana, Ervisi, edhe Sultana, nëna, janë si plumba, i pash me sytë e mitha. Ua, thash, më bëri përshtypje edhe thash, zdi si të turoj, thash, betëm, shalat zoti të rujt, edhe ty edhe familje. Duhet të thënë këto gjëra, se ka pas njerëz të mirë, njerëz të këqij, ka pas dhe shumë. Kanë qenë kohë të vështira. Që në ditët e para, kur regjimi komunist po thërmohej pak nga pak, Dine dhe familja e tij e gjeti rrugën për t'u larguar një herë mirë nga ferri gjysmë shekullor ku kishin jetuar me detyrim. Liria dhe perëndimi i prisnin krahapur. A i thotë se gjithçka shkoi mirë për ta, pasi i kaluan rrethimin e përgjakur të Shqipërisë, që ju kishte roburuar trupin dhe mendjen për dekada e dekada me radhë. Ne kemi shku qysh 90-ën. Edhe këtë në një novele kam përshkru se si na dhan pasaportë atu, se si një kushëri imi që ishte moshatar me mu, po që kishe hikë qysh në atë kohë. Nga Struga i e kishte tëmë nga Struga, i kanë shku nga Struga në Amerikë edhe ishin gjendje të mirë. Edhe vonë e kam marrë vesh sa i stregonte. I ka dhënë dikuj një 20.000 dolar. Edhe ka bisedu me një nga këto të sigurimit që ka punu një 11 vjetë në OKB, aji, në ambasade, ku gjonë, edhe aji ka dhënë fjallin që do t'japin pasaporta. Se këshu do një fjallin në fillim. Edhe na i dhanë pasaportat. Edhe familjarisht unë, Adriana edhe dy fëmijët, unë nisëm pas një problem, ma dhanë pasaporta për Itali, Francë, Gjermani, Amerikë. Janë, i thash që i kam përshkru këto se si i morëm këto pasaportat edhe shkum atje. Atje kishim për kraje neve, ndetëm një Itali një 8 muaj se u bëjo lufta Irakut, lufta i gjirit persik atje dhe u anullun ato. Intervist në ambasadën amerikane, 5 sekonda intervist më bënë mu, sepse kishte aty emigrant këshu ekonomike, këgjune dhe gënjenin e këgjune, duket kishin marrë dhëna nga shteti e këgjune. Edhe kur hyna unë, më tha, në gjda t'i arrestu, më tha. Edhe unë, ja thash anglisht, me gjithë se kisha një përkthyse.
Edhe ja thash në këtë datë, thash jam. Ai, good luck, më tha, më dha dorën kështu edhe. Shko, se këshin marrë dhëna duket, që pa datën eksakt të arestimit edhe shko. Mas 8 muajsh, unë mund të kisha ndetë edhe në Itali, atje punova dhe si portiere, punova dhe si muratore, kujdune, e mu lutën ata të mjapin edhe shpinë, do biznesmen atje që kishë një biznes, no, që deshë një murator ato për riparimet e për ato, dhe gjetën një rindershëm të kunë ata, dhe bile për një 4 vjetë kemi ndru edhe kartolina, e kujdune, tha, kur doj që të të mbushet mëndja, në katën e dytë, kam apartament, për balla për apartamentit tim, t'jap një apartament me 3 dhoma ta, me gjusëm qmimi, vetëm hajde këtu. Edhe ndoshta do ishte më mirë, po kishë më andrën, këshim njerëzit tanë atje dhe një... e shefti... Qoku... ja... e kemi mik. Mentor Qoku në mori aty dhe ata erdhen që të na marrin si biznesmen dhe me këpër do praktikosh, a unë që i mërëna 2-3 ditësh. Kure mori vesh mentori, mori Gjagjajnë, kishe numrin e Gjagjajt tim, e kisha gjallë një Gjagja. Edhe i tha që i marrun për si për ditha se po të vinë këshu si që kanë mendu djaliot me këtë biznesmenin, do t'ju dalin shumë, do keni probleme, i tha. E, po mirë, i tha, unë përgjigjem për gjithë shka, unë do t'ju abëj dokumentat e të. Po mirë, tha, i edhe e lamë në e punë, pasaj, na i bërje gjitha, e s'patëm probleme.